sepse nuk ju sigurohet energjia pa the prayer. Dhe po mos kesh energjinë pa the prayer, biznesi ka kosto që nuk krahasohen me koston në një familjare apo një kompjuteri. Ja kjo që më thua ti. Po ta ndërpreu energjinë? Po e ndërpreu mbaroj. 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 Kemi një kosto financiare të pa imagjinueshme sepse na prishet gjithë sistemi jon. Po. Ka 8 vjet që qeveria nuk bën detyrën e vet. Ka 8 vjet që ka dhënë premtime. Ka premtuar uljen e çmimit të energjisë. Dhe nuk e ka ulë çmimin e energjisë. As për familjet, as për prodhuesit. Dhe ja ku është rezultati. Siç ka ngecë kjo linja jote, kështu ka ngecë gjithë Shqipëria. Kështu ka ngecë ekonomia shqiptare. Kështu ka ngecë. Me përjashtim një grupi njerëzish, që janë ortak të Edi Ramës, ata s'kan ngecë. Ata janë sheik, jetojnë si sheik, madje edhe për të hëngër shkojnë hanë për restorantet e sheikëve. Pushtetarët edhe një grusht ortak është tyre. I gjithë programi jonë ekonomik e kthen Shqipërinë në durt e njerëzve prodhues dhe njerëzve që punsojnë dhe punojnësve të tyre. Prandaj për ne është jetike liberalizimi i tregut të energjisë.